Ndodh në jetë që ka pritur një njeri të bëhet kaq i shtrenjtë dhe portreti i tij i ciltër në çdo hap të ndjek ato në kujtene. Jo, jo, kur se harroj. Okej, hajtë se po e mbyll natën. Ku do vesh me jeta ime, ku do të mbaj unë ty me, ku do të çoj? Aeroplan, aeroplan. Moj, ka femra që janë pedofile? Apo janë? Sa njerëz më dunën qia motrën. Pu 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 pu. Shumë shumë faleminderit. Ne dum lek o nëna, lek, lek, është bërë keq për lek. Dum të zëm të krrefim në njërin për lek. Ja do prit bythën! Hajde, hajde ko e djallë prit bythën! Hajde ko një sera, lë prit bythën! Po iki qal qal në shpi, qal qal. Ike ulu si ato plakat, oh. Por vete unë 60 vjeç që do bëj. Ke ankth, jo më i në një që ankthi. S'vuj zemra jote asa depresionin, në biles depresionin ka frikë nga mua. What are you doing? What are you doing? Kush është tani të re? What are you doing? Po qa kere? Deris, të japin mikrofonin sepse DJ është larguar dhe duhet të mbash atmosferën. Alelela, alelas, alelela, alelas, tinina citari. Lek, jetë luksoze, nuk dua unë dashuriçka. Nuk kam nevojë për dashuriçka, unë dhe shpirt, për Si zhab lushnje je. Më njefti mua, më ke parë ndonjëherë nga afër. Ke bërë ndonjëherë muhabet me mua. Ose të bëjmë çik muhabet, të bëjmë çik gallata, ti them të qifsha rob të vjerë, të më thoj faleminderit. Kështu pra duhet. Kështu e Ha të qifsha kurvë mu pithe. Rratë shkërdhymi muti ta shkërdhefsh. Lek, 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 O bok. lek, Prit, prit, do bëjmë ushtrime tjera. lek. Shtat. Ishe ti ajo që e godite e para, besoj. Pa normale, unë atë pa pritshë, buke dere. Ishe ti ajo që e godite e para, besoj. Pa normale, unë atë pa pritshë, buke dere. Lajnë e piçkën mirë në plazh. Dhe prandaj që vazhdimin e beharit.